Kush nder? Curë dhe fener, ditë modhe, ditë zotit, po ditë shtune, po dita baxhanoki. Baxhanoki mani bruda, baxhanoki llopa hise. Hecin përpara, nëpër lloq përpara. Curri ka të shija të byrë. Bio. Pa të gjona 4 kg vetëm për 5 euro. 5 euro dhe plastika falas. Të më thonë, 5 euro është 4 kg domate të kuqe, lulak më ka, ka kastravesa, kemi speca zharana djeks me hudër, po djeks për burra, jo për gra. 5 euro 4 kg. Ku tjetër pa tjetër të curri vjetër. Kush në telefon? Hecim 5 euro tegla dhe kapak i falë doma. Hajvar apetitit krushe. 5 euro po është për një orë. Dhe kapakën i ki falë. Lakra kuqe kuqe, ferre ferre, are are, kastravesa me patgjona, koktel, misk, çka dush, krejt veç për 5 euro. Krejt që kjo është dënjua vetëm për 5 euro, edhe rasti, falas. Do të krejt 5 euro çka dush zgjell. Zgjell 4 kg 5 euro të curri, të gjitha llojet e sallata, ballata me këmbë të gjata. Fasuli 2 gjys dhe fasuli 4 euro. Do të 4 euro me 2 gjys. Matanozi 4 tuba, 1 euro llastyki, falas. 5 euro 10 kg dhe mrezha, falas. Që sallata mallata me këmbë të gjata. Patatja ose kumpiri, 5 euro 10 kg mrezhën fal. Mrezhën të xeni komerc mos harroni. Roza Baby Telson. Roza Baby Telson. Speca për burra, dora vetëm tene, dora shëndetane, shtonja, mandarina, rrush, spec, këtë gjitha llojet e to pak guzhë nuk po më një më. Kumpiri. Kemi 80 me gajbe ose me thes 5 euro 10 kg. Speca të kuq, më fal speci. As vera s'ka pas si speci. Një gjysë kilogrami kush e me marrë ke ka 1.3. 79 cent mandarina me gajbit dhe plastika, falas. Mandarinos, Valdrinos, Ovetios, Ovetialios. 79 të curri. 5 kallamoqa bosh për njërë me 1 euro. Edhe mos të të falë. Do më 5 euro, që 5 euro. 5 sopa 1 euro. 5 kallamoqa. E zënë baxhanakin. Shtonja. Shtonjës njëtës gërdeshës, o jarano. Shtohet greke 2 gjysë metra e shtonjës. 2 kg 5 euro, 10 kg, 60 kg. Bojnë 25 euro. Ose 4 kg 10 euro. Grejpfruti. 1 euro. Në pa padroni. Pite me spanak, pa të gjona të ushit kuq. Që, lulakën, 4 kg vetëm për 5 euro bosh për një orë. Turshia vjetër dhe ka 10 euro, 10 euro. Bronia është 2 gjysë pa mish, rrush i zi 1 euro, rrush bekos llapjanës 1 kg, do thonë 1 kg rrushit zi. Lakna 50 cent, molla me pika pika, molla me hoke hoke, spanaki 2 kg, lakna 20 cent, porrini ose preshi një gjysë kilogrami, 5 euro. 2 kg spanaki, spanaki po, pitën kush e bën. Ku me gjithë njeri, veç e ma argat. Se që kush më, veç forragjit, hasion, rrofin hasion, janë nishi. Lakna. 50 kg 10 euro, kur mali se kon, me 10 euro bosh për njëri laknë, si merr 50 kg dhe 10 euro janë falë. Këtu nga curri, ditë modh, ditë zote pa ka bërë, zoti verë, dul dilli, eri viteri, koha but, kurse në rrymën, kurse në drunin, se koha është e butë. Gërbeqar curri një poshën të bukur, I love you Gërbeqar, jeni nishë, ju presim për vitri, bela në e frang, se edhe shi, edhe pak ftohtë, po dul dilli, e na bo oriz. Rrnofshin Gërbeqar, rrnofshin shqiptarët, I love you, qys, man, cap man.